Zoti Spau, duke u ndalur tek Berisha, çfar ndodh tashmë me drejtimin e drejtimin tuaj? Berisha është në arrest shtëpie, SPAK i mohoi dhe kërkesën për të qenë në kuvend. Tani si po funksionon drejtimi i partisë? Ok, ai komunikon, nuk e vëmë diskutim, por në teren, në mungesa e tij, a po ndihet apo jo? Sikur se e shihni. Partia Demokratike, me mbështetjen e simpatizantëve të saj, por edhe qytetarëve të Tiranës, po vazhdon në dy fronte betejën e saj me majorancën, edhe në kuvend, ku e keni parë që nuk ka pasur asnjë cedim nga ajo që ka kemi bërë para se Zoti Berisha të mbylli në arrest shtëpie, por për më tepër, për çdo natë, në atë që sot quhet rruga e shpresës, ne jo vetëm po shprehim mbështetjen për qëndrimet e Zotit Berisha, por po përpiqemi ta kanalizojmë, ta orientojmë në një lëvizje e cila të synoj rrëzimin e regjimit të Edi Ramës. Sigurisht, këto nuk janë çështje që zgjidhen brenda një dite. Protestat tek rruga e shpresës do të vazhdojnë dhe uroj që në sistemin e drejtësisë ketë ngelur në një gjyqtar me dinjitet, si kurse dy gjyqtarët tek komisioni i vetingut, pra që kur të vi data për të shqyrtuar kërkesën e Zotit Berisha në apel, të marrin vendime në përputhje me formimin profesional dhe me ligjet që ekzistojnë në Republikën e Shqipërisë. Tashmë nuk ka dyshim për askënd që me Zotin Berisha po bëhet një gjueti politike. Duan t'i mbyllin gojën, ta izolojnë, mos jetë drejtuesi opozitës, pasi veprimtaria e tij e cënon në rënd Edi Ramën. Raste si ky i Zotit Berisha ka pafundësisht për Ramën. Duke filluar që nga Teatri Kombëtar, që nga Porti Durrësit, që nga tokat që ka dhënë për ndërtimin e stacioneve private televizive, që po të kishte se këto raste janë shkeli ligjore, SPAK-u dhe duhet të angazhoj njerë me Edi Ramën edhe pastaj të vazhdonte me ato që ka ndodhur më shumë se 10 vjet për para. Edhe kërkesa, edhe mbyllja në arrest shtëpie, por edhe kërkesa për mos ta lejuar që të marrë pjesë në seancat parlamentare, ka të njëjtin synim për ta kufizuar në aktivitetin e tij politik dhe mundësisht i jekin mandatin, por nuk besoj se do t'ja arrijë.